Sora, për ju, për integrimin For you, tuaj në Fungjini. BE për Listen, there Shqipërinë. are two challenges. Dëgjoni, One ka dy is sfida. what we have to Njëra do është ajo që duhet bëjmë in terms of what ne is and what is për çfarë pritet prej nesh dhe çfarë është e parashikueshme. Dhe sfida tjetër është me çfarë do duhet përballemi në të ardhmen, pra çfarë është e paparashikueshme. Që do të thotë që kur ti punon me Komisionin Evropian dhe çdo gjë ndodh sipas rregullave, gjithçka është e parashikueshme. Por kur pastaj duhet të shkojmë te Këshilli Evropian, kemi paparashikueshmëri. Pra sfida është që ne të dim këto dy gjëra sa do të bëhen bashkë në një moment të caktuar, në momentin kur ne do të jemi gati për të përfunduar detyrat tona të shtëpisë, sepse ju e dini se si shkojnë gjërat. Ndonjëherë ti ke bërë detyrat e tua, por kati tjetër më lart nuk është gati as të të pres. E pastaj çfarë do? S'po do gjë. Pra le të shikojmë nëse yje do të jenë të linjëzuara ashtu siç duhet, që edhe kur të jemi ne gati dhe kur të jenë ata gati të jetë i njëjti moment. Megjithatë ka ende kohë për të arritur në këtë moment. Për momentin ne thjesht duhet të bëjmë detyrat e shtëpisë. Dhe më duhet të them që ka një ndryshim dramatik sa u përket kapaciteteve të BE-s për të dëgjuar. Dhe kjo që nga momenti që Vladimir Putini u i zgjoj fuqimisht me atë që ndodhi. Më vjen keq që na u desh ai që të zgjoheshin nga gjumi institucionet e BE-s, po ja që tashmë të gjithë janë zgjuar, e shpresoj të mos i zër sërish gjumi në të ardhmen në rast se përfundon lufta, ashtu siç në fakt dëshirojmë të gjithë që të përfundojë lufta. Faleminderit. Edhe një pyetje tjetër. Mirëdita. It's a pleasure to hear you. Presidenti Rama, është kënaqësi që ju dëgjojmë që ju flisni përpara nesh. Dëshiroj të bëj një pyetje për të rinjt. Unë vetë jam origjin shqiptare, jam rritur në Greqi dhe dëshiroja të pyesja çfarë planesh keni ju ekzistuese por edhe më të ardhmen për ta bërë rinin pjesë të politikës së Shqipërisë dhe asaj të BE-s. Kryeministër, e kisha fjalën. Unë në fakt më them që të rinjt nuk duhet presin për më të rriturit që të bëjnë plane për ta. Kjo është ajo që mendoj kur kam qenë unë në të njëjtën mosh si tënden, unë kisha shumë inat që më të mdhenj të më tregonin se çfarë duhet të bëja, kështu që besoj që është e njëjta gjë. Dërsa tashmë një pyetje për presidentin Rob.